هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. Falëndrimet dhe lavdrimet takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. Salavatet dhe selamet qofshin mbi pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, shokët e tij fisnik dhe gjithë ata cilët ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e fundit. Shikues të nderuar, jemi sërish me emisionin ton të radhës, emisionin edukativ fetar, feja është këshill. Ajo që kem përgatitur kësaj herë për juve është të folurit rreth parimit të tretë prej parimeve të cilave jemi duke shtjelluar dhe shpjeguar, parime të cilat duhet të di çdo musliman. Në herët e kaluara kemi folë për parimin e parë, të njohësh Zotin tënd, pastaj për parimin të njohësh fenë tënde. Kurse kësaj radhe do të flasim për parimin e tretë që duhet ta di çdo musliman, të njohësh pejgamberin tënd. Ky parim është gjithashtu parim shumë i rëndësishëm, pa të cilin muslimani nuk ka mundësi me plotësu fenë e tij. Nuk ka mundësi me di se çka me praktiku në jetën e tij të përditshme. Prej fesë të cilën Allahu Azza wa Jall e ka ngarkuar muslimanin me të. Andaj njohja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberit ton dhe gjithë njerëzimit, vula e pejgamberëve, do thotë të njohësh për zanafillën e tij, për familjen e tij, të njohësh historinë e tij, jetën, veprat, të njohësh porositë, këshillat e tij, urdhat e tij, të njohësh misionin e tij, thirrjen e tij, të njohësh afërsinë e tij me krijuesin Allahun Azza wa Jall. Se ka zgjedhur Allahu Azza wa Jall atë prej tërë njerëzimit që të jetë vula e pejgamberëve. Ta njohësh atë që e ka urdhëruar dhe atë që e ka ndaluar, sepse urdhrat e tij dhe ndalesat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë gjithashtu edhe urdhrat e Allahut Azza wa Jall sa i përket dispozitave edhe vendimeve. E kanë të njëjtën peshë, sikurse urdhrat edhe Allahut Azza wa Jall, vetëm se kjo fjalë është fjalë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që me anë të leximit nuk e ke shpërblimin ashtu siç e ke me anë të leximit fjalës Allahut Azza wa Jall, ku për çdo shkronjë i ke nga dhe shpërblime. Mi për fjalët e tij kanë qenë fjalë të cilat i ka mësuar Allahu Azza wa Jall. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka një peshë të madhe, ka një vlerë të madhe në jetën e muslimanit. Dhe gjithsesi nuk ka mundësi edhe me njoft Zotin ton, por nuk ka mundësi me njoft edhe fenë ton. Do të ky parim i tretë është i lidhur në mënyrë reciproke, shumë ngushtë me edhe me dy parime të mëhershme, njohjen e Allahut, krijuesit ton, por gjithashtu edhe njohjen e fesë ton. Sepse një numër i madh i porosive, mësimeve fetare gjenden në fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sa dispozitat cilat i praktikojmë në jetën e përditshme gjenden në veprat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në praktikat e tij. Sa dispozitat gjenden në fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dispozitat të cilat i veçojnë fjalët e Allahut në Kur'an. E këtë do ta shohim pak më vonë. Për vlerën e këtij pejgamberi mund t'i kthehemi historisë tina, ta kuptojmë biografinë e tij. Ai në jetën e vet i ka pas dy periudha.
periudhën mekase edhe atë medinase. Periudha mekase 13 vjeçare e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam veçohet me thirrje vetëm në njësim të Allahut azza wa jall, në monoteizëm, siç është i njohur tek njerëzit. Gjatë këtyre 13 viteve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i obliguar, ka qenë i urdhëruar prej Allahut azza wa jall që njerëzit t'i thirrë më shumë në besim, në bindje, sepse siç e kem përmendur edhe më herët, bindja është para dispozitave. Bindja është para rregullave. Nuk ka mundësi një person me kërku prej tij që me praktiku një këshill, një urdhër, një ndalesë, një dispozit, një rregull, një ligj të Allahut azza wa jall, nëse ai person vetveten e tij nuk ka bindje. Po edhe nëse praktikon diçka kurse atë nuk e bën me bindje, ajo nuk i pranohet tek Allahu azza wa jall, sepse ai e bën atë për dyftyrsi, për syfaqësi, vetëm sa për më u tregu para njerëzve se kinë se po vepron diçka prej fesë, kurse zemra e tij është boshe. Besimi në zemrën e tij nuk është fut. Andaj, bindja ka qenë shumë e rëndësishme dhe mu për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për 13 vite radhas i ka thirrë në bindje njerëzit. Ju ka folë për Allahun azza wa jall, ju ka folë për ahiretin, besimin në ahiret, besimin në ringjallje. Se do ndodh kiameti, se njerëzit do të llogariten. E gjatë këtyre 13 viteve ky pejgamber i Allahut azza wa jall ka pas prova ndryshme. Edhe në të është shëmbëtyra më e mirë se si muslimani në jetën e përditshme me i ka përsy sprova, sfidat, fatkeqësitë, belat të ndryshme. Shëmbëtyra më e mirë ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe sikur muslimanët sot kudo që janë nëpër botë ta kishin marrë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për shembull, si shëmbëtyrë, si mostër në problemet e tyre jetësore që i kanë, të ditë përditshme, sigurisht që zgjidhja për ta kishme qenë gjithmonë e afërt. Zgjidhja për ta gjithmonë kishme qenë e zbatueshme, reale. Mi po, muslimanët sot shumë pak e praktikojnë atë që ka praktikuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë periudhë mekase. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me urtësitë e tij, me shëmbëtyrën e tij, me mençurinë e tij, çka ka bërë që njerëzit kthehen në fesë Allahut azza wa jall pa përdor kur gjë. Vetëm me fjalët e tij të buta, vetëm me durimin e tij, vetëm me qëndrimet e tij turta edhe të mençura ka bërë që njerëzit me parçafu edhe më shumë fenë Allahut azza wa jall. I ka bërë njerëzit që më u kthy fesë Allahut azza wa jall akoma më shumë. Kësaj ka qenë periudha e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka pas shpifje ndryshme për to. Tendenca manipulime të shumta që me kthy njerëzit prej fesë Allahut azza wa jall, po edhe me dëmtu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe numër pak besimtarëve që ka qenë pas tij. Mi po feja Allahut azza wa jall ka shku vetëm duke u zgjeruar. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thirrë spari në atë që ka urdhëruar Allahu azza wa jall, nuk i ka kalu kufit. E para, edhe dyta e ka përdor ursin, edhe metodën cilën ja ka mësuar Allahu azza wa jall. Këto janë dy prej kushteve që muslimanët duhet të praktikojnë në jetën e përditshme nëse don me pas sukses në çka në jetën e tij, në thirrjen e tij, në misionin e tij. Sepse ajo është shëmbëtyra jonë më e mirë. Wa laqad kana lakum fi rasulillahi uswa hasana. Ju e keni shembullin më të mirë, shëmbëtyrën më të mirë të dërguarin e Allahut. Uswa hasana, mostër e përkryer. Liman kana yarjullaha wal yawmil akhir, për atë që shpreson takimin me Allahun edhe ahiretin. Wa dhakara Allah kathira, edhe përmend Allahun azza wa jall shumë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është shëmbëtyra më e mirë. Pas shpërnguljes për shkak torturave të shumta që i ka pas për popullit vet, i cili në atë kohë ka qenë i zhytur në degenerime, në vrasje, në harame të shumta, shoqëri e degeneruar, kurse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka ardhur dhe i ka nxjerr njerëzit prej errësirës në dritë, i ka shpëtuar, ju ka dhënë virtyte, vlera, i ka avancu me moral, me edukat, ka thirrë në punë të mira, ka thirrë që me kujdes për mallin e huaj, me kujdes për jetimin, për fshiun, me qenë bamirës ndaj njerëzve. Këto ka qenë ato
principet cilat i ka praktiku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që është veçu për tjerve. Pasi që është përngull në Medinë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atëherë kanë fillu me zbrit dispozita dal nga dal, në mënyrë graduale. Një prej urtësive që Allahu azza wa jalla nuk i ka zbrit dispozitat e fesë tonë në mënyrë të menjëhershme mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe popullin e tij, për shkak se njerëzit nuk kishin pas mundësi me bart ato. Do të ishin angazhuar shumë, mi pa Allahu azza wa jalla me urtësinë e tij dispozite i ka zbrit në mënyrë graduale, edhe brenda periudhës tjetër, cilën ka qëndruar në Medinë, ku shumica dispozitave kanë zbrit në periudhën medinase. Për me kuptu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me mësu pejgamberin ton, duhet me kthy gjithsesi historisë tina, biografisë tina. Po, çka ndihmon kjo ty në jetën e përditshme musliman? Çka do të ndodh sot mesin e muslimanëve prej problemeve? Çka nëse e ke marrë dhe e ke lexuar historinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ke mësuar atë, je njoh mirë me pejgamberin tën, atëherë shumë lehtë i kime i klasifiku punët e njerëzve, sa ajo në pajtim me fejen tonë apo jo. Sa ajo në pajtim me fejen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam apo jo. Edhe nuk e toleron askë që me i nvesh diçka fesë tënde, sepse ti e din se çfarë ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E din si i ka zgjidhur problemet, si u ballafaqu me to, çfarë ka këshilluar shokët e tij kur ata e ballafaqu me sprova ndryshme. Torturat maja kanë pas edhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, veç pse nga për fenë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Maltretime, vrasje, çnderime e tjera. Mi po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë ai i gjithmonë i ka mbajt ata. I kanë nxit durim, i kanë nxit nursi, mençuri, po me anë këtij durimi, me anë të atyre ursive, me anë të asaj mençurie që kanë përdorur, me anë asaj metode të urtë, dikur ata kanë qenë për atyre cilët e kanë udhëheq kë vende ndryshme, njerëz ndryshëm, kanë shliru zemra para se me shliru toka. I kanë shliru zemrat e njerëzve prej robrimeve ndryshme para se me shliru tokat njerëzve ku kanë jetu ata. Po me anë çkafit, me anë metodës qëlluar që e ka përdorur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam davet. Qofse mëson pejgamberin sallallahu alaihi wasallam si ka qenë ai, shumë lehtë e ke një jetën e përditshme me mbrojtje të fenë tënde. Edhe me mbur me to. E jo se herë që të vinë ty sfidat e ndryshme, ofendimet e ndryshme, ti me u tërpru. Pse? Sepse feja jote i ka dy burime. E ka Koranin edhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E kemë shëmbëtyrën, jetën e tij, historinë e tij. Kur e njeh atë, shumë lehtë i ndal ato që kanë të mira, edhe në pjesë e fesë, e ato që kanë të këqija edhe nuk janë pjesë e fesë. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka vepruar vetëm se të drejtën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka vepruar vetëm se të mirën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thirr vetëm se të mirën, në atë që është në pirë njerëzimit, dhe asesi nuk ka thirr diçka që është në dëm njerëzimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith, thot nuk ka gjë e se le ju afron juve ka Allahu azza wa jall, edhe ju largon prej zjarrit me xhehenem për ndëshkimit të Allahut, vetë se ju kum urdhëruar në të. Thot çdo e mirë që ekziston, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mësuar neve. Po thot vazhdim, nuk ka gjë e cila ju largon prej Allahut, prej kënaqësisë tina, edhe ju afron ka zjarr me xhehenem, vetëm se ju kum ndalu prej saj. Thot nuk ka gjë se le ju afron ka Allahu, edhe ju largon prej zjarrit me xhehenemit, vetë se ju kum urdhëruar to, po edhe nuk ka çështje e cila ju largon prej Allahut dhe ju afron ka zjarrit me xhehenemit, ka ndëshkimi i Allahut, vetë se ju kum ndalu prej saj. Ky ka qenë pejgamberi jon, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Për me njoft më mirë, me i përsos njohurinë mbi të, që me të bëhet vazhdimisht zemrën tënde, në kokën tënde, në mendjen tënde. Çka do të më kthy leximit historisë ti? Libra ka sa dush për me mësu historinë e tina. Por në merre lexoj librat, historinë e tij, kënaqu me historinë e tij, me biografinë e tij. Sheh se çfarë njeri ka qenë ai. Njeri i përkryer. Allahu azza wa jalla e ka dërguar mëshirë për njerëzimin. Nuk ka dërguar ndëshkim, torturim, maltretim, ashtu siç e paramendojnë ata që nuk e njohin atë. Asesi.
Wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Nuk kemi dërgu ty, o Muhammed, vetëm mëshirë për njerëzimin. Mi po ata që nuk besojnë Allahun edhe ditën e gjykimit, flasin keq kundër tij, e ofendojnë atë. Flasin keq kundër atyre të cilët e pasojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Shpifin për atë pasues të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam gjithçka. Vetëm që me rahatu vetveten edhe me i largu ata pra asaj të kapurit për fenë e pejgamberit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ky është pejgamberi jon Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Allahu azza ka folur për të në Kur'an shumë vende. Ka tregu për vlerën e tij. Allahu azza në sa ajete të Kur'anit ka urdhëruar që muslimanët me pasu atë. Pas pasimit të Allahut ja ka bashkangjit me njëherë pasimin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Atiu Allah wa atiu Rasul. Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu Rasul. Kush nuk i nënshtrohet Allahut dhe të dërguar e tij, faqad dalla dalalan mubina. Ai ka lajthit me një lajthitje të madhe, qartë, ashqar. Thot Allahu azza e ka barazu kur ti i bën gjunah pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ti faktikisht i ke bërë gjunah edhe Allahut azza wa jall. Sepse ai ka qenë pejgamberi Allahut azza wa jall, asgjë s'ka fol nga vetvetja. Ai ka pas për obligim me kumtu vetëm fjalën e Allahut azza wa jall. Ai ka qenë një rob i Allahut azza wa jall, një pejgamber i tij. Allahu azza ka dërguar mëshirë për neve. Andaj fjalët e tij do të më pas parasysh, urdhat e tij do më pas parasysh, këshillat e tij do më pas parasysh. Jetë njëjta me fjalët e Allahut azza wa jall. Këtë e argumentojmë edhe më fort me një fjalë tjetër, me një citat tjetër kuranor, ku Allahu azza wa jall thot: "Men yuti'ir rasula faqad ata'a Allah." Kush i nënshtrohet të dërguarit, vese ju ka nënshtru Allahut azza wa jall. A ju ka nënshtru fjalës tina, ju ka nënshtru automatikisht fjalës Allahut. Shumë çështje më rëndësi. Pikë e rëndësishme për muslimanin, me pas kujdes. Çka? Kjo të bën ty që ti në jetën e përditshme me pas parasysh fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo urdhrin e tij. Jo me marrë si ndonjë fjalë thjesht, si ndonjë fjalë ndonjë njeriu thjesht, po fjalë ndonjë pejgamberi, fjalë e një pejgamberi të cilit ju ka kumtu nga ana e Allahut azza wa jall, fjalë hyjnore, urdhri i Allahut azza wa jall faktikisht. Thot Allahu azza wa jall në Kur'anin: "Fala wa rabbuka la yu'minanna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainakum." Thot çka? Thot vallahi, ata nuk kanë besu, nuk janë besimtar, nëse gjykimin tënd nuk e marrin. Por gjykim kur ti gjykon në zënkat e tyre, në grindjet e tyre. Edhe nuk gjejnë, jo vetëm nuk e marrin për gjykim, po nuk gjejnë kur farë ngushtimin gjoksat e tyre. Me gojë me pranu kurse me zemër jo. Wa yusallimu taslima, edhe pranojnë shumë shlirshëm, rahat. Bile kënaqur me gjykimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse është gjykim i Allahut azza wa jall, i krijuesit, jo një njeriu. Asesi. Nuk ka besim. Nëse ti nuk e merr pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, o musliman, jetën e përditshme si gjykues për veprat e tua, do më shiku një punë tonë në jetën tonë e përditshme. Se është në rregull apo nuk është në rregull. I kthehesh fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kupton që ke gabim. Nuk e merr këshillën e tij, pra vazhdon në idenë tonë, në tekën tonë, në çefin tonë, në dëshirën tonë, ta dish që ti nuk i ke marrë fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për gjykas në punët e tua, për vendimas në punët e tua. Ta dish që ti i ke bërë gjuna edhe Allahut azza wa jall, sepse nuk ju ke nënshtru pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Disa njerëz kot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë pretenduar se dojnë Allahun azza wa jall, krijuesin. Mi po nuk e kanë dëgjuar fjalën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam.
Atëherë Allahu Azza wa Jall e ka zbrit një ajet po të Kuranit posaçëm vetëm për ta. Ja ka shpall Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Thot Allahu në Kur'an: "Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni." Thuaj ju atyre o Muhammed, nëse ju po e doni Allahun, po pretendoni se e doni Allahun, krijuesin, fattabi'uni, më pasoni mu. Kë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberin e Allahut, yuhibbukumullah. Atëherë Allahu ju don juve. Mi po nëse ti pretendon se e don Allahun, kurse nuk e pason Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, nuk i merr për vendime, për këshilla, për porosi, në jetën tënde të përditshme, nuk i zgjidh problemet e tua me këshillat e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, me urdhat e tij, me ndalesat e tij, kotje duke pretenduar se e don Allahun azza wa jall. Kotje tu pretenduar se e don edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kur ti nuk i ndëgjon fjalët e tij. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith: "Kullu ummati yadkhuluna al-janna illa man aba." Çdo individ prej umetit tem ka me hyrë në xhenet, përveç atyre që refuzojnë. Përveç atyre që refuzojnë. Shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kur kanë dëgjuar këtë fjalë ti, ka thonë: "Ja Rasulullah, a pas ka dikush që po refuzoi ka me hyrë në xhenet në ato të mira përjetshme të Allahut azza wa jall që i ka përgatitur për njerëzit e devotshëm?" Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një përgjigje të shkurtë: "Man ata'ani faqad dakhala al-janna, wa man asani faqad aba." Kush më nënshtrohet mua, fjalëve të mia, urdhrave të mia, ndalesave të mia, më merr mua për gjykas në jetën e përditshme, ai më ka nënshtruar. Ai do të hyjë në xhenet. Kurse kush më kundërshton mua, kush më nënshtrohet mua, do të hyjë në xhenet. Kush më kundërshton mua, faqat aba, ky ka refuzuar me hyrje në xhenet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam faktikisht ka thënë: "Nëse ti më nënshtrohesh mua, ti je real në fjalët e tua që ti e don xhenetin, edhe do më fut to. Mi po nëse je pretendues vetëm me gojë, kurse jo e praktikues në vepra i fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ti po refuzon më fut në xhenet. Ti po refuzon më fut në xhenetin e Allahut azza wa jall. Sepse nuk më merr fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për çka? Për vendimars, për gjykues, për këshillues. E çdo fjalë e tij ka qenë mësim prej Allahut azza wa jall. Allahu azza wa jall në Kur'an: "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Ai nuk ka fol prej çka nga tekja e tij, nga epshi i tij. In huwa illa wahyun yuha, por se fjalët e tij kanë qenë shpallje që ju kanë shpall atij. Disa dietar islam kanë thënë, kur ndëgjon fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mos e merr sikur një fjalë thjesht, një person i rëndomt, po paramendoje që pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e ke para teje. Edhe në ato momente ai është duke i qit ato fjalë prej gojës tij. Çka? Për me qenë më nënshtrues ndaj fjalës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kësaj e fund zemrën tonë më mirë fjalën e tij. E kupton se nuk është një fjalë e thjeshtë, por shumë e njëjtë me fjalën e Allahut azza wa jall, në dispozita, në praktikë. Në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kishin shku 3 persona tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me pyet për adhurimin e tij. Çfarë vepra të mira ka bë? Si e ka adhuruar Allahun azza wa jall? Sa ka qenë i devotshëm? Pejgamberi sa nuk kishte qelluar atë. Mirë po, ata ishin lajmëruar prej familjarëve se çfarë ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur e kanë pasur se çfarë ibadeti ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ata janë befasu. Edhe kanë pasur që ka bërë një punë të madhe, edhe pse ka qenë prisi muslimanëve, kryetar shteti,
ka qenë imam xhami, ka pas familje, obligimet shumëta, përkundër gjitha këtyre punëve, ka qenë shumë i devotshëm. Natën e ka përsyt duke u lutë Allahut Azza wa Jall. Sa që kanë thonë gruaja e tij Aisha radhiyallahu anha, edhe shërptori i tij Enesi, Allahu qoftë i kënaqur me të, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju kanë aj komt prej adhurimit shumë natën, prej leximit shumë Kuranit gjatë natës, prej qëndrimit në këmbë, duke u lutë Allahut Azza wa Jall. Çka kanë thënë këta tre persona, këta të djemë tri, kur kanë kuptuar se çfarë adhurimi ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Njëri prej tyre ka thënë, unë vazhdimisht do të falem, kur nuk do të thej. Tjetri ka thënë, unë gjithmonë do të agjeroj, kur nuk do të ha ditën. Kurse i treti ka thënë, unë kur nuk do të martohem, do të mundohem me bo vetëm i devotshëm. Kur është kthy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shtëpi, edhe ka marrë vesh për ata tre persona, edhe për fjalët e tyre se çfarë kanë thënë, pasi që kanë kuptuar adhurimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sa ka dalë jashtë shtëpisë tij tek njerëzit edhe ka bërtit me të madhe. Ka thënë, ma balu aqwamin yaquluna kadha wa kadha. Çka është puna e disa njerëzve që kanë thënë kështu e kështu? Ka thënë, unë jam pejgamberi i Allahut Azza wa Jall, po jam edhe njeri. Agjeroj, po ha dhe pi. Falem natën, po edhe bi me flejt. Jam pejgamberi i Allahut Azza wa Jall, po edhe martohem. Allahu Azza wa Jall e ka bë natyrshmëritë njeriu këto. Do thotë, njeriu do të pas një mesatari në jetën e tij të përditshme. Nuk ka mundësi me u bë si kush, si pejgamberi i Allahut Azza wa Jall. Thot pejgamberi sa vazhdim të hadithit, man raghiba an sunnati falaysa minni. Ai i cili kundërshton rrugën time, nuk është prej meje. Thot je musliman, po je edhe njeri, i ki edhe nevojët e tua biologjike, që duhet me shfrytzu ato, që duhet me realizu, për me qenë sa më i mirë, sa më i shëndosh, sa më praktik, sa më afër Allahut Azza wa Jall. Nëse mundohesh me bë diçka jashtë asaj që Allahu Azza wa Jall ka kriju ty brenda atyre kornizave, ti je ke kundërshtu kë rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ke dalë prej udhëzimit të tij. Andaj puna më e mirë është pasimi e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në nështrimin ndaj tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka kërkuar për njerëzve diçka që njerëzit nuk mundin me bërë. Asesi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kërkuar për njerëzve me praktikuar atë që kanë mundësi. Zoti edhe ka thënë, idha amartukum bi amrin fatu biha ma stata'tu. Kur t'ju urdhëroj me një çështje, çoni në vend ato sipas mundësive të juve. Sa keni mundësi? Do të thotë, duke i shikuar njeriu mundësitë. Jo, pa i shiku fare hiç, nuk ka mundësi, s'muj me bo. Ja. Ajo nuk është arsyetim. Mi po, pejgamberi sa ka qenë i mshirshëm në praktikat e tij. Po e kundërshtova pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në rrugën e tij, atë ke deviju, ke lejthit. Nuk e ke ndjek rrugën, traditën e tij, udhëzimin e tij. A kjo është e rëndësishme për muslimanin, sepse Allahu azza wa jalla ka shërbuar shëmbëtyr për neve. Ne kena pas nevojë për pejgamber, që me mësu fenë e Allahut azza wa jall, si më ju afru pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, veprat e tij, urdhat e tij, këshillat e tij, duhet më pas parasyve. Duhet më shiku, duhet më mësu ato, duhet më analizu ato. Fjala e tij nuk ka qenë fjalë thjesht, po fjalë që e ka mësuar Allahu azza wa jall, e cila e ka njëjtën peshë me fjalën e Allahut azza wa jall në dispozita, në rregulla, në vendime. Ta ilustrojmë pak më mirë këtë çështje. Rëndësinë e urdhit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këshillës tina, porositë tina për muslimanin në dispozita. Sepse anashkalimi apo neglizhenca në këtë çështje i ka bërë musliman që
Mos ta praktikojnë dinin e Allahut azza wa jall, fenë e tij ashtu siç do. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith autentik thot: "Ala inni utitu al-Qur'ana wa mithluhu ma." Thot mu më është dhënë më shpall Kur'ani, po me të edhe diçka tjetër i ngjajshëm si Kur'ani. Kush? Fjala e tij, syneti i tij, rruga e tij, tradita e tij, fjalë, veprat, pëlqimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po pejgamberi i ka barazu. Thot kur e ndëgjon një këshill të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk zbrit në sa i përket praktikimit nga urdhri i Allahut azza në Kur'an. Urdhri i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është i njëjtë sikur si urdhri i Allahut azza wa jall. Nuk ka ndonjë ndryshim. Allahu azza wa jall në Kur'an: "Ma atakum rasulu fakhudhuhu." Atë që ua jep, atë që ua urdhnon, kush? Pejgamberi. Fakhudhuhu, praktikone, merne. Wa ma nahakum anhu fantahu. Ndërsa atë që ua ndalon atë juve, largoni prej saj, hikni prej saj. Kjo është fjala e pejgamberit sa rëndësia e tij në praktikimin e dispozitave. Për shembull, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka shpjegu formën e namazit në çdo detaj. A e gjen formën e namazit detajisht, hollësisht në Kur'an? Jo. Ku e ki? E ki në fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në përshkrimin e tij. Pejgamberi sa thon hadith: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Faluni ashtu që më shihni mua duke u fal. Thon Kur'an Allahu azza wa jall ka urdhnu në mënyrë të përgjithshme me u fal. Mi po detajet e formës së namazit i gjejmë fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtu shifët rëndësia e fjalës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është e njëjtë me atë fjalës së Allahut sa i përket praktikimit dispozitave për muslimanin në jetën e përditshme. Kjo është një prej ilustrimeve. Allahu azza wa jalla në Kur'an: "Hajnit edhe hajneshës puteni këtë pjesë dorës." Këputeni dorën në njërë përgjeshme. Mi po sa me akpu dorën, qysh tek, për çfarë hajnish, cilat janë ato hajni që e meritojnë këputjen e dorës. Ku e gjen? E gjen fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, jo në Kur'an. Ekzistojnë shumë dispozita. Shumë dispozita. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka mësuar shokëve tij edhe formën e abdestit. E ka marrë abdest me shumë shokë. Ti ka kërku prej tyre që më uqit uja tina. Ata me mësu, që më mësu pastaj muslimanëve tjerë. Edhe çka ju ka thonë? Ka thonë kush merr abdest, shqisoj si çmora unë, e meriton shpërblimin. Shpërblimin e caktuar. Mi po, detajet, hollësira sa gjinde në fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sa më thot me një hadith: "Taraktu fikum shay'ain lan tadillu ba'dahuma ma tamassaktum bihima. Kitab Allahi wa sunnati." Hadithi është autentik. Fjalë e saktë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Çka? Jo kam lënë juve dy gjëra. Përderisa kapni për to, nuk keni me deviju. Kitab Allahi wa sunnati, librin e Allahut dhe sunetin tem. Fjala e pejgamberit alayhis salam. Fjala e rëndësishme që muslimani duhet me ndalë dhe me meditun të. Do thot një jetën e përditshme, fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam po deshka me i marë si fjalët e Allahut azza wa jall. Në urdhra, ndalesa. Nuk janë koti ato. Neglizhenca e muslimanëve sa i përket kësaj çështjeje, sa i përket këtij aspekti, ka bërë që musliman me anashkalu shumë fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.
Me u ka për fjalë tjera jashtë asaj fjalës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me janë shkalu shumë urdhra ti, me janë shkalu shumë ndalesa ti. Pse? Me pretekst se nuk është sikur se fjala e Allahut azza. Mi po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na thot se kjo fjalë e tina është e njëjtë sikur se libri i Allahut azza se i përket praktikimit. Po, nuk është fjala drejt për drejt e Allahut azza wa jall. Mi po është mësimi i Allahut azza wa jall. Është urdhri i Allahut azza wa jall. Është ndalesa e Allahut azza wa jall. Ai nuk i ka nxjerr për veti. Kjo është një ilustrim. Ky është një ilustrim i rëndësishëm, i shkurt, i përgjithshëm që duhet me kuptu muslimani e që shumë musliman janë neglizhent ndaj fjalës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shpesh kur ju thon njerëzve, ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai ta thon, po kjo nuk është Kur'an. A është libri i Allahut? Jo. Ditën e mirë, nuk është asaj. Kjo është nënçmimi i fjalës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është nënçmimi i urdhës së Allahut azza faktikisht. Pse? Sepse thon pak më herët, kush i nënshtrohet pejgamberit, si pejgamberit, fjalës tina, urdhët ti, ndalesës ti, vese ju ka nënshtruar edhe Allahut. Momenti që ti nuk i nënshtrohesh urdhrit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ndalesës tina, porosisë tina, ti automatikisht nuk ju ke nënshtruar edhe Allahut krijuesit tënd. Diçka tjetër e rëndësishme se i përket sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ka rëndësi të madhe muslimani me ditë se i përket pejgamberit ti. Ajo është se shpeshherë praktikimi i sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shihet edhe si diçka e tepruar, shihet si ekstremizëm, shihet si radikalizëm, kurse ajo është pjesë e fesë. E praktikon një çështje të fesë se ne ka praktikuar vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ata që nuk e njohin rrugën e tij, nuk e njohin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, thonë kjo është ekstremizëm. Kjo është e tepruar. Mi po sikur ata të ishin dalë edhe me lezu fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Apo si ai ka vepruar ato, kishin me pa që është pjesë e fesë. Nuk është kufar ekstremizmi ai. Nëse ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atëherë edhe ai është ekstremist. Nëse pejgamberi sa ka porosit me veprun e ato, atëherë edhe ai është ekstremist. Nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar nga ajo, atëherë edhe ai është ekstremist. Për kë shkak? Përdorimi kësaj fjalë me pas parasysh ku e thua atë, për çka e thua atë. Para se më thënë atë fjalë, ktheu kujt? Historisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fjalëve ti. Librat me porosi ti janë të shumta. Merri lexoj ato. Shikoni se çfarë ka vepruar ai. Mos çit llaf prej gojës atë që ta mërmendja ty, apo pse tekja, yt edhe epshyt nuk ta ka çejf ato. Asesi. Merre lexoje, mësoje pejgamberin tënd e pastaj fol. Shikoj se çfarë ka porositur ai, çfarë ka vepruar ai. Nëse muslimani si musliman në jetën e vet përditshme e praktikon diçka, edhe tjerë se njohin pejgamberin, i thonë kësaj vepre ekstremizëm, atëherë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas ka thënë ekstremizëm. Nuk është dert atëherë. Nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vepruar, nuk është dert. Ekstremizëm është ajo që pejgamberi ka ndaluar prej saj. Apo çka të ka thonë, largonu prej saj. Ç'kjo është ekstremizëm? Nuk është ekstremizëm nëse e bën pjesë në fe. Ajo është mbështetur në argumente, në fakte prej dy burimeve, Kur'anit edhe Sunetit. Kur'anit edhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një çështje tjetër, cilën duhet ta di muslimani, se i përket pejgamberit tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, njohuri e rëndësishme është se nuk është e lehtë kundërshtimi i fjalës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i urdhrit të tij. Thot Allahu azza në Kur'an: "Falyahdhari alladhina yukhalifūnahu an amrihi." Thot le të kenë kujdes ata të cilët e kundërshtojnë urdhrin e tij.
an yusibahum fitna wa yusibahum adhabun alim. Thot çka? Le të kenë kujdes sepse kundërshtimi i urdhit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është me pasoja. Çka? Njerëzit i godet fitneja. Çka është fitneja? Sprovat. Në këtë botë, sprova ndryshme. Kundërshtimi i urdhit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është kërcënim për ty, o musliman, sepse ka mundësi me deviju, me lajthit për fesë Allah të zëgjën, me ran pabesim, me ran idhujtari, me obo hipokrit. Gjitha këto atribute dietarët i ka komentu për kësaj fjales Allah të zëgjën. E kundërshton urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam je rreziku. Ka mundësi me të godit njëra për këtyre çështjeve. Problemet shumë të në këtë dynja, për shkafit, prej kundërshtimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ose devijan, ose vjen kufër, ose idhujtar, ose je hipokrit, ose e lufton fenë Allah të njëllë, kurse mendon se i të thirën të, e kështu me radhë. Au yusibahum adhabun alim, apo në ahiret gjithsesi ndëshkim shumë i madh për ata që të kundërshtojnë urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Duke potencu, siç kemi potencuar edhe herën e kaluar, se pranimi i veprës tënde tek Allahu varet prej praktikimit tënd urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tradimin e tij, udhëzimin e tij. Një prej kushteve që më të ngritë Allahu azza wa jall vepër. Nëse bën vepra, thu jam prej fesë, kurse ato nuk bin në pajtim me shariatin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ti kot je duke pretendu. Kur dash para Allahut azza wa jall mendon se ke bëu vepra të mira, mi po ato janë haba'an mansura, janë pluhur, i cili kur ti fryn humbet, zhduket, tretet. Për këtë shkak do të më shiku në jetën tonë të përditshme që pretendon se është prej fesë, sa ka përputhshmëri me ato çka i ka zbrit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në një hadith: "Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad." Kush e bën një vepër, edhe ajo nuk është pajtim me fenë tonë, ajo është e refuzuar. Nuk është pajtim me Kur'anin, nuk është pajtim me traditën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ajo është refuzuar, s'pranohet ty. Sado që ti mundohesh, e praktikon, e vepron, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka vepruar të kundërtën, kote ki. Ajo nuk ngritet tek Allahu, ajo të refuzohet. Ke me dal para Allahut duke mendu se ti ke bë mirë, po ajo nuk është asisoj. Thot Abdullah ibn Abbasi, komentatori më i madh i Kuranit, djali i Hoxhës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot sa njeri dëshiron me bë mirë, mi po nuk ja qëllon. Për këtë shkak e mira është ashtu siç i ka vlerësuar Allahu azza wa jall, edhe pejgamberi i tij. E jo ashtu siç ta merr mendje ti o njeri, sepse sikur të kish qenë vlerësimi të mirës sipas mendjes logjikës njeriu, Allahu azza wa jall nuk kish me dërgu pejgamber me ne mësu neve të mirën dhe të keqen. Po ajo çka është e mirë edhe ajo çka është e keqe, varet prej fesë Allahut azza wa jall. Ashtu siç i ka cilësuar Allahu në Kur'an, edhe pejgamberi i tij në fjalët e tij, në porositë e tij, në këshillat e tij. Për këtë shkak kur mos i thuj një çështje e mirë, nëse apo para se me shiku te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pse? Sepse nuk ka punë të mirë që ekziston këtë botë, veç se ai na ka kaluar të, po edhe shokët e tina. Nuk ka punë e mirë që të afron tek Allahu, veç se ka urdhëruar të, edhe ka praktikuar vetë, zbashku me shokët e tij. Ai ka qenë njëri më i devotshëm. Ana atqakum, ka thonë, unë jam më i devotshëm për gjithë juve. Kësaj ka cilësuar Allahu azza në Kur'an. Edhe ka ndoa vendin e posaçëm në xhenet, edhe qëndrimin para tij në ditën e gjykimit.
Sikur kishte qenë vlerësimi i të mirës sipas tekës njeriut, thënë, atëherë Allah nuk ishte më dërgu pejgamber. Po për shkak se e varet prej Allahut pejgamberit e tij, muslimani në jetën e përditshme duhet me shiku kur ta bën një punë, se është në pajtim me traditën e pejgamberit apo jo. Është në pajtim me traditën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, praktikoje. Sa më shumë që ki mundësi. Edhe do ta gjesh problemin tek Allahu azza wa jall. Mi po nëse është kundërshtim me fjalën e tij, me urdhrin e tij, atë largoju prej saj, sepse atë ke refuzuar. Ajo nuk pranohet tek Allahu azza wa jall. E ti nuk ke mundësi me ditën, në jetën e përditshme, për veprat e mira, se cilat janë të mira, cilat nuk janë të mira, nëse nuk kthehesh me njoft Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nëse nuk ndalesh me lezu libra që përmbajnë porosi edhe këshillat tina, edhe urdhrat ti. Merri librat që ka fjalë tim to. Porosi, këshilla, urdhra, ndalesa, lexoj ato, meditoj ato, mësoj ato, kemë dallu të mirën për të keqës. Kemë mësuar të mirën, edhe më praktiku sa të kesh mundësi, edhe kemë mësuar të keqën, më largu prej tyre sa të kesh mundësi. Elusim Allahun azza wa jall që të na bëj për atyre të cilët e njohin pejgamberin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. I praktikojnë urdhrat e tij, ndalesat e tij, porosit, këshillat, sepse gjithë ato në mirësi edhe në të mirë të njeriu, në interes të vërtetë të njeriu. Allahu azza wa jall na bëft mundshme që më bashku me pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në xhenetet e tij. Allahu azza wa jall është ai i cili ndëgjon lutjet tona dhe u përgjigjet atyre e deri në takimin e ardhshëm shikues të nderuar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.